Një humbje madhe ndahet nga jeta zyrtari njohur, lajmin e hidhur e jep kryebashkiaku socialist. Ndahet nga jeta kryetari bashkisë së Kavajës, lajmi trisht ka ardhur ditën e sotme ku mësohet se Ramazan Cara, 57 vjeç, ka ndurarjet si pasojë e koronavirusit. Ai ka rezultuar infektuar me virusin SARS-CoV-2 që prej datës një shkurt, ndërsa së fundmi ai ishte shtruar për mjekim të specializuar në spital. Fillimisht ai u trajtua në banesën e tij në Kavaj, por pas përkeqësimit të gjendjes shëndetësore u dërgua në spital. Kreu i bashkisë së Kavajës, Redian Krali, ka përcjellë një mesazh të ndjerë për bashkëpunëtorin e tij. Shumë u lutëm për ty, o mik i mirë, por kjo flamë të mundi. Te për e hidhur është ikja jote sot, për se cilin nga ne që pati fatin të të njihte zemrën e butë, urtësinë e mendimit, besnikërinë e një miku të rallë. Nuk ka ngushëllim kjo humbje për familjen tënde. Zoti i dhën durim dhe forcë, të qoftë dhe u i lejtë Ramazan Cara, shkruan ai.